Sot në Kosovë filloi viti i ri shkollor për qindra mira nxënës, për të cilëve rreth 28.000 fillojnë mësimin për herë të parë. Por viti i ri akademik nisi me shqetësimesh të sindikatave dhe ekspertëve mbi cilësinë e arsimit. Ndjekim për më shumë detaje korrespondenten e zërit Amerikës, Edlira Blaca. Qindra mira nxënës të shkollave fillore dhe të mesme të Kosovës filluan sot vitin e ri shkollor, në mesin e të cilve për herë të parë rreth 28.000 nxënës që fillojnë klasën e parë të shkollës fillore. Autoritetet thonë se janë bërë të gjitha përgatitjet për fillimin e mbarë të vitit të ri shkollor, ndonse ishin përballur me paralajmërimet për një grevë nga sindikalistët e arsimit. Rahman Jasharaj nga Sindikata e Bashkuar e Arsimit në Kosovë shpreh pakënaqësinë me posaçërisht mos zbatimin e kontratës kolektive. Kemi të bëjmë me çështjen e udhëtimit për të punësuarit në arsim. Kontrata e precizon se komuna duhet paguajnë 70% të vlerës së biletave për ta. Kemi problematikën që po vazhdon të jetë problem në para çdo fillimi të vitit shkollor, çështja e tri pagave me rastin e pensionimit dhe tri pagave suplementare apo jubilare. Megjithatë, zoti Jasharaj tha se është vendosur që greva të shtyhet për mesin e muajit shtator, me qëllim që, si thot ai, të mos u ndërpritet gëzimi nxënësve, në veçanti atyre që fillojnë mësimin për herë të parë. Njohësi i çështjeve të arsimit në Kosovë, Dugagjin Pupovci, në një bisedë për Zërin e Amerikës, tha se dokumente të tilla si kontrata kolektive po nënshkruhen gjatë fushatave zgjedhore dhe rrjedhimisht kjo po shkakton probleme me zbatimin e tyre. Edhe në këtë vit shkollor, cilësia vazhdon të jetë problemi kryesor i sistemit të arsimit. Natyrisht, cilësia ka shumë dimensione, prej cilave më të rëndësishmet janë mësimdhënja, infrastruktura, llogaridhënja e kështu me radhë. Do të përqendrohesha më tepër në fushën e mësimdhënjes, sepse është me të vërtetë shumë e rëndësishme për cilësinë e arsimit. Në këtë drejtim, konsideroj se shteti nuk ka bërë sa duhet për të siguruar një mësimdhënje cilësore në shkolla. Sipas zotit Pupovci, edhe këtë vit të ri shkollor, problemi kryesor vazhdon të jetë mungesa e cilësisë në sistemin arsimor. Këto kontrata kolektive në Kosovë zakonisht po nënshkruhen në kohën e fushatës zgjedhore, edhe ato për qëllime zgjedhore. Dhe mendoj se këtë e din edhe sindikatet, e din edhe qeveria. Dhe aty po vendosin gjërat cilat janë të pamundshme për të realizuar. Njohës të çështjeve arsimore në Kosovë thonë se pasojat e së kaluarës dhe mungesa e qasjes strategjike që nga pas lufta ka bërë që sistemi arsimit të përballet me rënje të cilësisë. Në fund të vitit të kaluar, programi për vlerësimin ndërkombëtar të nxënësve i njohur si PISA radhiti Kosovën në vendin e 68 në mesin e 70 shteteve për njohuritë e nxënësve. Pas Kosovës radhiteshin vetëm Algjeria dhe Republika Dominikane. Ky studim, që është më i madhi për cilësinë e arsimit në botë, bën matjen e njohurive të nxënësve 15 vjeçar në lexim, matematikë dhe shkencë. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.